Në aksidentin ajror të ndodhur në Moskë një ditë më parë, mes viktimave të kësaj tragjedie ajrore, ka qenë edhe djali i presidentit të këtij rajoni, Rustam Minikhanov. Sipas mediave ndërkombëtare, mendohet se emri i tij është Irek Minikhanov, emër i cili gjendej në listën e personave që ndodheshin në bordin e këtij avioni. Avioni i pasagjerëve fluturonte mbi territorin rus, ku më pas është përplasur në një aeroport të qytetit të Kazanit në Tartasan, në Rusi, duke shkaktuar vdekjen e 50 personave që ndodheshin në bord. Boeing 737 ishte nisur nga Moska me destinacion Kazanin, por gjatë uljes së tij avioni ka shpërthyer. Në bordin e tij gjendeshin 44 pasagjerë dhe 6 anëtarë të ekuipazhit, të cilët më pas kanë humbur jetën. Sipas referimeve të bëra nga mediat ruse, piloti i avionit të kompanisë lokale Tartastan Airlines ka tentuar 3 herë të ulet në pistë përpara se avioni të rrëzohej dhe të shpërthente. Sipas disa hipotezave, mendohet të ketë qenë një gabim i pilotit, ndërsa mediat lokale kanë thënë se shkak mund të ketë qenë koha e keqe me erëra të forta, me re dhe temperatura nën zero. Ndërkohë që një pistë e tretë mund të jetë ajo e një defekti teknik në sistemin e pilotimit të avionit. Presidenti rus Vladimir Putin ka ngritur një komision hetimi për të zbardhur shkaqet e kësaj tragjedie ajrore. Në vitet e fundit në Rusi janë shtuar aksidentet e transportit ajror, duke bërë që autoritetet përkatëse të urdhërojnë ndërimin e disa avionëve të prodhimit sovjetik, duke bërë gjithashtu edhe verifikime të shumta të kompanive ajrore të vogla, të cilat operojnë në këtë territor. Në prill të vitit 2012, 31 persona humbën jetën pas një përplasje të një avioni të saponisur nga Siberia, ndërsa në shtator të vitit 2011 humbën jetën 44 persona pas një aksidenti të një Yak-22 pranë qytetit të Jaroslav.